nesër Angli-Francë, si po përjetohet në Francë, se unë e di që ti e ndjek shumë edhe futbolin. Si po përjetohet aty në Francë botrori dhe cili është parashikimi yt? O, Franca kualifikohet. Është, sepse anglezët do hinë më shumë emocione se francezët. Mos harroni çfarë peshe kanë anglezët. Mëdheu, ardheu i futbolit. Mos ketë fituar asgjë. Mirë, vazhdo me shprehjen, do kthehet në shtëpi, kështu që... Që të vinë ta Frenchit, këta që hanë bretkosa dhe këta që në ndeshjen e parë kundra Anglisë, para një shekulli hëngën 12-0, në ndeshjen e dytë 11-0, dini historin? Në tre ndeshjet e para, Franca humbi para një shekulli, 12-0, 11-0 dhe 10-0. Herën e parë që fitoi Franca ka qenë në 45-ën pas luftës. Që do të thënë që për këtë është presion i madh nga anglezët dhe presioni do t'i mund anglezët. Më shumë se si Kylian Mbappé është presioni që kanë mbi super anglezët. Se do të pyesja edhe për Kylian Mbappé, po si po përjetohet në Francë? Janë të bindur që do dalin kampion bote apo shohin ndonjë kundërshtar? Jo deri aty. Jo deri aty, po të paktën me Anglinë e ndjen mirë. Sigurisht që Deschamps ka shumë atë si të thuash dhuntin që mos të i lërë lojtarët fluturojnë me... E kuptova, ma kurse. Apo ndjehet atmosfera në Francë, po e përjetojnë botrorin? Akoma, se sot është rëndësishme të shohim si do dalë. Holanda me Argentinën kanë përshtypjen dhe Kroacia me Marokun. Jo, Portugalia me Marokun dhe është nesër Portugali-Marok, kurse sot është Kroaci-Brazil, Holanda-Argentinë, po. Sidomos Brazili me kalcin. Edhe kjo është sot. E di un problemin te Brazili e keni të gjithë, se keni pak merak ju në Francë për Brazilin se si do shkoj. Atë shihni si kundërshtarin direkt? Eksakt.